Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16. Përshëndetje. AKU-ja bllokoi një sasi mishi pule me salmonel dhe që në vendin ton hyri përmes portit të Durrësit. Është fjala për fileto të ngrirë të importuar nga Brazili. Analiza që konfirmoi praninë e salmonelës u krye më 21 mars. Në njoftimin zyrtar thuhet se u inspektua subjekti importues për të siguruar gjurmueshmërinë dhe u referua në prokurorinë Tiranë. Kartat e identitetit mund të keni gati për 3 ditë, por kundrejt pagesës 3.000 lekë duke mos pritur më 2 javë. Kompania shtetërore Identitek njofton se ky shërbim u krijua për të lehtësuar dhe përshpejtuar procesin e aplikimit, duke ju ardhur në ndihmë qytetarëve që kanë urgjenca, sidomos imigrantët që qëndrojnë pak ditë në Shqipëri. Qeveria italiane ndryshon vendim, qendrat e gjadrit dhe shëngjinit tashmë do të përdoren për emigrantët e paligjshëm në pritje të dëbimit. Emigrantët e ndaluar mund të qëndrojnë në gjadër deri në 18 muaj për aq kohë sa vendet e origjinës të pranojnë kthimin e tyre. Nga qendra e ndalimit në Rom, ata do të transferohen në Shqipëri në pritje të dëbimit dhe më pas rikthehen në Itali para dërgimit në vendet e origjinës. 28 vjet nga tragjedia e Otrantos, më 28 mars 1997, një anija ushtarake u nis nga Vlora drejt Italisë me 142 persona në bord, teksa iknin për të shpëtuar trazirave të atij viti përfunduan në fund të detit dhe një pjesë e tyre mbetën aty sot e nuk kanë një varr. 81 vet humbën jetën kur mjeti lundrues ku ndodheshin u godit dhe u fundos nga një anija ushtarake italiane. Ishi ushtaraku Dionis Andoni tregon. Në jetën time kam parë që ushtarakët bën një krim. Ushtarakët italian nuk kishin pse bllokonin qytetarët e lirë që ikin nga tmerri, nga një kazino totale kombëtare ku çdo gjë ishte thyer në mand. Bllokohen dhe bëhet një fash, quhet atëre fash. Ç'ishte kjo fash nga për njerëzit e pafajshëm që ikin nga tmerri. Si ushtarak, si marinar, ka konceptuar që ka thyer gjithë konventet ndërkombëtare, gjithë ligjet ndërkombëtare për të ndihmuar dhe ato mbytyn. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Metalurgjiku i Elbasanit do të rilind, duke hyrë në një fazë të rezhvillimi si një qendër kombëtare për prodhim, logjistik dhe teknologji inovative me Made in Albania. Kryeministri Rama në një konferencë u shpreh. Dhe ideja themelore duhet të jetë që ky park duhet të jetë një destinacion për të gjithë. Dhe ky park duhet bëhet praktikisht së bashku me automotoparkun, pika që do të bashkojë Tiranën dhe Elbasanin dhe që do ta bëjë Elbasanin pjesë të metropolit të Shqipërisë. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha është shfaqur në konferencën e sotme për mediat me një statuj të bufit në tryezë. Gjesti i kryedemokratit vjen si përgjigje ndaj kryeministrit Rama, i cili e ka quajtur Sali Berishën një buf kënete. Ja paraqita për të thënë, ke një deficit kulturor të tmerrshëm, nuk është kjo detyra jote të lavdosh kundërshtarin. Që e quhen Sali Berishën çdo ditë me emrin e simbolit në të arrirë të dijes, mençurisë dhe vendimit të Greqisë së lashtë, të Romës së lashtë. Athina dhe Minerva, 2 perëndesha, sjodhen pikërisht bufin, që u bë një personazh i dashur. Top Albania Radio. Vrasja në Baltës e fiktivit të shqiponjave Novruz Senalia majën e kaluar, prokuroria e Fierit mbyll hetimet dhe çoi për gjykim dosjen ndaj autorit të dyshuar Azgan Mërnica. Sipas organit të akuzës, Mërnica ekzekutoi me pistolet efektivin kur punonjësi i policisë tërhoqi vëmendjen për respektimin e rregullave të qarkullimit. SPA ka lëshuar urdhë kontrolli për banesën e motrave Giovanna dhe Alda Nikoli. Motrave Nikoli në verën e vitit të kaluar ju vendos një sasi eksplozivi në derën e banesës ku jetonin me qeran Elbasan. Nga shpërthimi i tritolit u dëmtua banesa Enea Thomarajt, i cili qëndroi në koma për gati 3 muaj dhe më pas humbi jetën. U zhvendos para spakut protesta e banorëve të Riollit kundër ndërtimit të një resorti në Velipoj. Vazhdimisht ata kanë kërkuar hetime dhe krahas tubimit u paraqitën me dokumenta shtesë. Për tjetërsimin e pronave hodhën akuza ndaj emrave konkret. I pari që ka fillu falsifikimin është Fatmin Shpellca, i cili ka është kryetari një force politike, ishte LSI-s, sot i kanë ndruar emrin për arsyet e tyre. Sipas protestuesve, pronat u tjetërsuan përmes falsifikimeve. Bëni kthes dhe mos vini pre e horave, e mashtrusave.
mos bleni tokë në rjoll pa qenë fshatar, të cilët tu pajisin me dokumentin e origjinës pronës që e kanë blerë nga të partë e tyre. Siç janë viti 1927 edhe vitit 1935, të cilët origjina pronës ka ndalë nga rallori i pronësisë numër 480 i 8-2027. Lajme nga bota. Frikë për Myanmarin pas tërmetit me magnitudë 7.7 Richter dhe që u pasua nga një tjetër 6.4 me epiqendër Sagaingun në qendër të vendit aziatik. Fakti që junta ushtarake në pushtet apeloi për ndihmë, diçka që e bën rrallë pas fatkeqësive natyrore, sugjeron se mund të jetë fatkeqësi në shkallë të gjerë. Lëkundjet u ndjen edhe në Kin, Indi, Laos, Bangladesh e mbi të gjitha në Tajland, ku në kryeqytetin Bangkok u shemb një kull në ndërtim. Megjithëse shkalla e vdekjes dhe shkatrimit nuk është e qartë, shërbimi gjeologjik i SHBA-s lëshoi një alarm të kuq, duke vlerësuar se vdekjet mund të variojnë nga 1.000 deri në 10.000, shkruan New York Post. Presidenti Putin sugjeron se Ukraina mund të vendoset në një formë të administratës së përkohshme ndërkombëtare që të mundësohet mbajtja e zgjedhjeve dhe nënshkrimi i marrëveshjeve të rëndësishme. Putin i bëri komentet gjatë një vizite në flotën veriore në Murmansk. Kryeministri i Kanadës Mark Carney theksoi se ka përfunduar marrëdhënia Kanada-Amerikë bazuar në integrimin e thelluar të ekonomive dhe bashkëpunimin e ngushtë të sigurisë. Carney u shpreh se kanadezët duhet të riimagjinojnë rrënjësisht ekonominë e vendit përballë tarifave të Trumpit. Parashikimi i motit. Vendi ndikohet nga kushte të paqëndrueshme atmosferike, moti vijon me vranësira mesatare deri të dendura, si dhe me intervale afatshkurtra me kthjellime. Vranësira shoqërohen me rreshe shiu të erëprasërshme. Ky është një përmbledhje e zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17. Unë jam Armelda Methasani. Unë jam Ervin Nikolla. Kjo është Top Albania Radio.